te prindă și fără de noi ne zâmbă că la mor chestia că îmi simtă hapul de înțeleză eu o ce mi-am pună pe preocupimea ce chemi familiară, în situație în gustit, mi-a chiar de ce dat com, le era. Eu pușinesc pe fai sus de turist al Simone, pușinesc pe zonia de turist al școlas, de tândărua coleg. Ce vin din timp să simt sot la hapul, să și coi sa canaritul de părbețoi, nga tema ce ne chemi juriul de din sot. Praca, ca lor e nevoie în ea. E tret, dhe, ndërkohë, qëfar kanaritur, të nëzim nga këto rezultate këta nëzërës. Dhe, pikërisht, jemi në temën kërësore, tema të parë, të cilën dajtë, dy në temën, periuda e tronditjeve të vla, 1940-1945, e cilën dajtë në disa tema, dhe ne kemi trajtuar luftën dhe faqa, pikërisht në vitet 1940-1920, dhe, jemi ndarë të këtema shkacet për teksi dhe vivimin më të zëpartë bëtërore 1914-1918 për të vazhduar me zhvillimin e luftës dhe për fundimin e saj e cila zgjati për një periudhë 4 vjet e gjysmë pra 1914-1918 për jemi në fund të saj dhe jemi pikërisht një periudhë 4-vjeçare dhe diçka më tek. Ndërsa avancuam në konferencën e paqes dhe krijimin e lidhjes kombeve. Dëkej, pasojat që sodi luftë e parbotron. Kaluam të nëndema e dy që janë sistemet politike në vitet 20-1929, është një periudhë paqe ose anëpushimi 20 vjeçar. Midis të gjitha shteteve të cilët shkaktuan luftën e parbotron. Dhe do ta përfundojmë në fund, do ta përfundojmë me Shqipërinë gjatë viteve 1914-1918, pavarësi se klasa juaj. Nivelli juaj, nuk merë një kuri qumë të mëdha për situatën e Shqipërisë të këtë periude, sepse juve të ta studiore një historinë e Shqipërisë të klasë dhe nëmë, profesori ka pregatitu të qka që ju të jeni në djenim të saj, të jikeni mirë se cili ishte qëndrimi i konferences ambasadorve, ose konferences e paqes në Paris, cila të ishi mendime që umorën në dajë Shqipërisë. Atëre pa u formuar, fillojme të ta shoprinë dhe ju kolegë, e kemi organizuar një formë të tjerë që nëzësit do të jenë pjesa aktive e orës mësirë. Presoj do të rektoj pjotit dhe nëzësit do të sqarojnë për të gjitha tema që kemi zhvilluar. Atër e filloj me temën e parë shkaket, preteksi dhe fillimi luftës së parë botërore. Kush për nëzësit do të flasë? Hajde, Rivi. Kur do, Rivi. Presojnë të këtu do të ndihmoj për çdo gjë. Dhe në gjithkush në ishë në zërës që ka për të shtuar dhe të shtuar. Qa që për luftës që parë do të rrë? Në pratë të luftës, Europa nga në dy bloqe ushtarake. Atë të antadës në të cilën bënd të pjesë Britania e Madhe, Rusia e Franca. Dhe aji bloku që mbrorë, në të cilën bënd të pjesë Austro-Hungaria, Italia e Gjermania. Shkaqet e luftës së parë botërore ishte agresiviteti dhe rivaliteti midis dy bloqeve, të cilat doni që të mbjonin hegemoninë e tyre në Europë dhe të sigurojnin zonat dhe tregun. Zonat me ndikim. Pra, dy bloqe doni që të mbjonin ndikimin e tyre në Europë. Por Ballkani përplaset që Rusia, e cila quante vete nëna mbrojtëse e shteteve sklave, Bulgarisë, Serbisë, Marit të Zi. Ajo përplasë në Austro-Hungarinë dhe Italinë, dhe kufiri Franco-Gjermanë përplasë që interese Franco-Gjermanë. Për kufiri në verin dorë a Franco-Gjermanë, zonat e pasur, e cila Franca kërkonte që të merte zonat e pasurat të Francës, e cila e kishtë marrë Gjermania gjatë luftës Franco-Prusianë. Për kufiri në verin dorë të Italisë, me popullësit të përzire italiano-gjermane që bënd të pjesë dhe në Ferandorin Austro-Ungareze përplasë që interesat e Italisë që përponte që t'i shente në shtetin e vetë. Anglia përpyqi të mante hegemonin e saj në detë dhe në koloni, por përforcimi në shtetë gjermane e shqetëson të shumë atë. Lëvizjet për pavarësi të popujve të shqipur që të popëve sklav të perandorisë osmane dhe të austro-ungarisë e se lorë në shumë në vizjen
në vizën dhe rivalitetin i disë shtetëve. Pra këto ishin shkaqet që shkaktuan dhe luftën e parë botërore. Faleminderit.